Isa po kthyer nga samiti që organizoi presidenti francez Emmanuel Macron në Pallatin Elize, ku ishin thuajse të gjithë të mëdhenjtë të botës, Edi Rama rregulloi një intervistë me televizionin francez që e dha në lidhje Skype nga zyra e tij në Tiranë. Kjo megjithëse ishte e kompensim nga që në samitin francez Rama mbeti tha duke mos takuar asnjë prej të mëdhenjve të botës që duket se e kanë ignoruar. E vetmja foto që ka dalë nga ai samit, ku Macron e cilësoi Forumi i Paqes, është pikërisht një resme hedhur në faqen e tij nga Alex Soros, I cili shprehej Vëllezërit në Forumin e Paqes në Paris. Edi Rama që nuk lë rast pa ndalur në rrugë e korridore e liderët e botës në përsamite, duke I hapur muhabete kocëkoti, e merr foto me të qeshura e batuta, kthyer jo vetëm nuk ka publikuar asnjë, por në faqet e tij në rrjetet sociale nuk ka asgjë nga samiti I Parisit. Ndërkohë që Albin Kurti, presidenti I Malit të Zi Milo Djukanovic, ai I Bosnjë-Hercegovinës, kanë qenë jo thjesht të ftuar në forum, por edhe në darkën speciale që ka shtruar presidenti francez. E si protokoll të gjithë kanë qenë të shoqëruar me bashkëshortet, por Rama jo. Siç ka publikuar kryeministri I Kosovës Albin Kurti, ai ka takuar zëvendës presidenten e SBA Kamala Harris së bashku me bashkëshortin, si dhe disa krerë botror. E Kurti është ndalur 2 ditë posaçërisht, ndërkohë që Rama sa ka marr pjesë në forumin e natës së parë dhe është kthyer në Tiranë. Mungesa e ftesës së Ramës mund të jetë edhe një logjik pasi fokusi I ditës së dytë ka qenë prioriteti I Kosovës, Bosnjës e Malit të Zi. Tre vende problematike të Ballkanit këto kohë si pasojë e urrëksave serboruse, por gjithsesi, thatësira e takimeve, sidomos nga Kamala Harris, është ulëritse. Prej kur ka marrë mandatin e tretë, Edi Rama nuk është takuar zyrtarisht me asnjë zyrtar të lartë amerikan, si në New York kur ishte për asamblenë e OKB-s, ashtu edhe në samitin e klimës në Glasgow, nuk ka pasur asnjë takim me zyrtar të lartë të SBA, madje as europian, përveç një shtrëngimi duarsh rastësor me Mario Draghin, kryeministrin e Italisë, I cili s'e ka takuar asnjëherë. Edhe pse ka një vit në qeveri e Shqipëria ka marrëdhënie të posaçme me Italinë. Siç dihet, Draghi është një nga armiqtë më të fortë e Erdoganit në Europë. Rama është vëllai I sultanit Ankaras. Është pikërisht kjo pasoja e një izolimi të Shqipërisë, e logjeve pafund të pabloku duke anatemuar Bashkimin Evropian. Duket se tashmë është derdhur gota dhe po provon pasojat, ndryshe nga Albin Kurti, I cili edhe pse ka her pas here vendime të ndryshme me fuqitë më dha, nuk kaput dokra për të dhënë mend. Nga ana tjetër, Kurti ka qenë në distancim social me Erdoganin, edhe pse mjaft nga elektorati I vetvendosjes janë fansa të sultanit Ankaras. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin sidomosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.